Rritja e pensioneve ishte një temë sa diskutimi, aq edhe propaganda debate gjatë kësaj jave me vetë kryeministrin që e nxiti pas një takimi me ministrat Gonxha dhe Malaj, ku përpara disa syresh që mbahen me pensionin e tyre, u tregoi gropën e madhe të krijuar në të shkuarën, foli për indeksimin me 4.1% dhe planin e qeverisë për bonusin e fundvitit. Shkon më tej kreu i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i cili në takimet me elektoratin në kryeqytet, së bashku me ministrin Manastir Liu, po flasin për një rritje vitin e ardhshëm të denjë. Por për këtë rritje të denjë, nga institucionet e huaja financiare kërkohet më tepër angazhim dhe një reformë thellë për të mbushur hendekun e krijuar në fondin e pensioneve, për cilin kryeministri e drejton gishtin nga biznesi, kryesisht ai ndërtimit, që nuk deklaron pagat reale. A është kjo një sfidë për veten apo një takim parazgjedhor? E diskutojmë në vijim Alfred Muarremin, antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës nga radhët e Partisë Socialiste dhe kandidat për deputet kësaj forcë politike. Faleminderit që jeni këtu, zoti Muarremi. Faleminderit, faleminderit ju. Si qëndron e vërteta për pensionet? Çdo ditë shohim që kemi një grop të madhe dhe po vjelim buxhetin e shtetit për ta plotësuar. Ajo që dua të them është që ne jemi në një kohë ku faktikisht raporti i lindshmërisë është shumë i vogël. Dhe normalisht ne kemi rreth 15.000 deri në 18.000 të moshuar, të cilët janë në pritje të marrjes së pensionit çdo vit. Dhe kjo sjell një hendek shumë të madh në buxhetin dhe në fondin e përgjithshëm të pensioneve. Është një fond i përgjithshëm të pensioneve, normalisht është një fond i cili të ardhurat e saj grumbullohen kryesisht nga kontributet e sigurimeve shoqërore, të cilët janë për punëdhënësit, pra punëmarrësit dhe punëdhënësit. Në këtë rast unë siç jam i punësuar, paguaj sigurime shoqërore dhe shëndetësore, të cilët adresohen në krye, pra sigurimi shoqërore adresohen pranë mbulimit të pensionit, pa për të mbuluar një pensionist të pagesës të tij, dhe sigurimi shëndetësor normalisht për të mbuluar ato fashë të individëve të cilët e përfitojnë në shërbimin shëndetësor fare. Më bëri shumë përshtypje ajo që tha kryeministri, duhen tre të punësuar që të plotësojnë pensionin e njërit prej atyre që e marrin sot. Pagat janë rritur, pensionet jo. Ajo është shumë e vërtetë, sepse pagat që janë rritur vetëm në nivel administrate. Pra neve po flasim për një nivel, jo, një pagë mesatare. Nëse referohemi që prej ardhjes së pushtetit të Partisë Socialiste, pagat gjithashtu janë rritur edhe në privat, duke thënë që gjithmonë më shumë kontribute po derdhen. Taksimi është gjithashtu në proporcion pozitiv për sa i takon fondit pension. Më beso, qeveria që në marrën e drejtimit saj në 2013-ën, unë nuk jam shumë dakord me rritjen e pagave të cilën në sektorin privat. Unë jam akoma më shumë në fushën e informalitetit, të cilët është luftuar vazhdimisht nga qeveria socialiste për goditjen e informalitetit të cilët bëhet në sektorin privat. Unë njoh biznese, kam njohur biznese, kam qenë vetë punësuar në biznes, kur pagat të cilët përfiton nga puna që merr nuk është pagat të cilën ne kemi deklaruar. Pra lufta e informalitetit në lidhje me këtë duhet të jetë një luftë frontale, pra duhet të jetë prioritet mbi prioritetet e çdo qeverie. Dhe sot jemi në kushtet për të parë kur ekonomia është në rritje, kur pozicioni jonë strategjik në nivelin ndërkombëtar është jashtëzakonisht shumë i mirë. Kur ne presim mbi 10 milion turistë në gjithë botën, i presim në Shqipëri. Kur rritje ekonomike, kur ne kemi marrë në 2013 ka qenë diku te 313 miliard lekë dhe sot neve kemi diku te 656-700 miliard lekë. Pra kemi një dyfishim të rritjes ekonomike. Por ama duhet të kuptojmë që kjo rritje ekonomike duhet të pasurohet edhe me mbledhje të rritjes së të ardhurave. Neve kemi filluar në 2013 me rritjen me uljen e informalitetit në energjinë elektrike. 50% e popullsisë nuk paguante energjinë elektrike dhe sistemi i energjisë elektrike ishte një kolaps i vërtet. Por me atë sistem të energjisë elektrike që ishte një kolaps, normalisht ishte buxheti i shtetit që duron të mbulon të këtë dificit. Dhe me gjithë luftën që u bë nga qeveria për luftën e këtij formaliteti, sot jemi në një stat të normalizuar të energjisë. Flasim për pensionistët. Sot kemi 770.000 pensionistë në Republikën e Shqipërisë. Po, në qoftë sipas marrim statin që kemi 2.4 milion banor, pothuajse gjysma e popullsisë janë pensionistë. Dhe normalisht me informacionin absolutisht dhe me informacionin që kam, ajo që ju sapo tha që kryetari i bashkisë zoti Erjon Veliaj bashkë me zonjën Gerda Manastir Lyp bashkë me listës për palë, po jo vetëm këta, por në të gjithë Shqipërinë po bëhet një mesazh me vetë përfituesit, me vetë, sepse indeksimi 4.1% është një indeksim ligjor, është një
është një indeksim që ndodh. Një indeksim që duhet bësh çdo vit për jetesën e një indeksim që bëhet çdo vit për shkak të inflacionit dhe për shkak edhe është një buxhet i cili normalisht nëse ne e marrim në 4.1% pavarësisht se për shumë pensionistë është shumë i vogël sepse janë pensionet vogla, janë 100 milionë euro në buxhet. Janë 100 milionë automatikisht, buxheti i shtetit duhet të ngarkojë për të mbuluar këtë indeksim. Dhe ajo komunikim që po bëhet tek pensionistët është kryesisht edhe për të mbrojtur fashën më të pambrojtur. Fasha më e pambrojtur që neve kemi sot në gjithë total numrin e pensionistëve janë rreth 260.000. 260.000 pensionistë sot e kanë pagesën e pensionit nën 15.000 lekë të reja. Pavarësisht se pensioni minimal është rreth 18.673 lekë, para që duhet të them është ne ajo që garanton qeveria dhe puna që do të bëjë qeveria dhe plani i pensionit para reforma e pensioneve që do të bëjë është që kjo fashë 260.000 të ketë një rritje të denjë për të përballuar të gjithë kushtet e jetesës. Neve duhet të themi që më lejo vetëm të them diçka. Është bërë një progres i jashtëzakonshëm. Unë jam sot aktualisht edhe me detyrën e drejtuesit të qarkut të Tiranës për shërbime sociale. Dhe nuk ka ndodhur ndonjëherë më parë, që nga për 10 viteve nuk ka ndodhur më shtimi i shërbimeve të ofruar për të moshuarit. Sot kemi rreth 60 shërbimet direkte që shkojnë në shërbime të moshuarit, që normalisht ajo është një kostim buxhetor. Cilat janë këto shërbime? Mund t'i përmendim disa prej tyre? Shërbimet janë shërbimet ditore që shkojnë të moshuarit që konsumojnë një vakë, konsumojnë lojra gëtuese, aktivitete kulturore, sportive. Janë shërbime të cilat janë pozicionuar në çdo territor të bashkisë. Sot bashkitë janë të orientuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale që në aplikimin e tyre për shërbime drejt fondit social, i cili është një mekanizëm që mbështet shërbimet e bashkisë për ringritjen dhe fuqizimin e këtyre njësive të shërbimit, po flasim, janë të orientuar drejt shërbimeve, jo vetëm shërbimeve ditore, por janë për shërbime të specializuara, shërbime të specializuara që shkojnë direkt tek përfituesi, direkt tek pensionisti. Neve kemi për herë të parë Për herë të parë ne kemi ngritur shërbimet lëvizëse, shërbimet mobile, siç e quajnë ndryshe. Shërbime mobile është ku një ekip multidisiplinar, qoftë shëndetësor, por qoftë social, shkon pranë pensionistit, kur i jep një kujdes të shtuar, një kujdes vëmendje sociale të shtuar.